Rruga nacionale Skuraj Burreli dhe Klos Buqizvi jon të jetë një shqetësim i madh për të gjithë drejtuesit e mjeteve. Aksi prej 36 kilometrash është i gjithë i pushtuar nga gropa të mëdha. Në të gjithë këtë segment rrugor ka pranitë të mëdha gropash në asfalt, të cilat janë kthyer në një gangren të madhe për drejtuesit e mjeteve. Ndërkohë në segmentin rrugor Klos Buqiz më problem mbetet çedimi i asfaltit në fshatin Klos Katund. Ky dëmtim është bërë jo vetëm i vështirë për të përshkruar nga automjetet e vogla, por edhe burim aksidentesh. Drejtuesit e mjeteve shprehen se situata është e papranueshme dhe se ndërhyrja në të është emergjente. Automjetet e vogla e kanë pothuajse të pamundur të kalojnë në këtë pjesë rruge, pasi duhet të dëmtojnë pjesët shenerike që takojnë në asfalt. Ata i bëjnë apel firmës mirëmbajtëse që të ndërhyjë të riparojë, pasi situata është bërë të jetë problematike. Po bëva mirë, po ta bëva vetë, si duket. Shumë keqe. Gjendje katastrofë. Katastrofë është çka. Çto ka shkuar rrugë, se si është bë? Cop, pavash do të më hasë, ka qëtë. Katastrofë, po që të bëjmë, e kemi nga halli. Vim nga bëshkuja, që kemi bëqit. Së ti që me të thonë, është dhe qëve vetë rrugën, që me të thonë? Nuk është rrugë fare, nuk mund të qysh rrugë. Që e skandali, që të rrugë më finë. Taksat pa tjetë që i paguim. Taksat i paguim sa mund, na kur si paguim, na fosin në burg. Ja, rrug, s'me thante, s'me shko malit. Katastrof. Me shko malit. Rruga shumë e keqe. Takset i paguime, qitha i paguime. Kjo rruga ka, si u ban 2 vjetë që është prish kjo këtu, është ba katastrof kja. Ka 2 vjetë që rrinë kjo, veç që edhin, bëjnë as kanalizime, as sen, as nuk edhin as një... Problem, shumë keqe, problem, po, shumë duhet dërparim. Këtë... Rruga në fjalë është aktualisht arteria kryesore që lidh Dibrën me Tiranën, ndërsa me ndërtimin e rrugës së Arbrit banorët e Buqizës e ato të Dibrës nuk do të duhet të qarkullojnë më në të.